Federata Shqiptare e Futbollit pak ditë më parë i erdhi në ndihmë klubeve me një paketë financiare pas refuzimit të qeverisë. Kjo shkaktoi shumë pakënaqësi në radhët e aktorëve të futbollit, por në një intervistë për Report Televizion, administratori i flamurtarit Sinan Idrizi mba një qëndrim komplet të kundërt. Kërkesa e parë, vjesë e parë, e njerëzve të futbollit ndaj qeverisë mua më duket një gjë më pa kuptim, sepse ne do të ishim ata që do të ishim altruistët më të mëdhenj në këtë situatë. Po të shikojmë kurbaturën e pagesave që bëhen në Shqipëri. Do të shikojmë që futbollistët dhe njerëzit e futbollit janë njerëzit që paguajnë më shumë nga të gjithë. Kanë privilegjet më tepër nga të gjithë dhe nga ana optimale janë njerëzit në klasin A të Shqipërisë. Idrizi jep të drejtë pretendimit të kryeministrit Rama se klubet e futbollit në Shqipëri paguajnë detyrime shoqërore për futbollistët sikur të ishin fasoneri. Ju e dini shumë mirë këto lojtarë në Shqipëri që njëri paguhet si heroj, tjetri si banakier, tjetri si kjo, tjetri si ajo. Tash kur vjen puna ne atë që do të jemi të parët në detyrimet e shtetit, nuk jemi të parët. Në kërkesa jemi të parët. Matej Idrizi thotë se nuk e kupton federatën që në paketën e ndihmës nuk përfshin klubet që administrohen nga bashkitë. Unë di që vetëm Partizani nuk merr fonde nga bashkitë. Të gjithë klubet ne i kemi zero me dëshirën tonë, të gjithë klubet e tjerë në Shqipëri marrin fonde nga bashkitë. Se kuptoi dot. Domethënë, nëse më thoni që ka dhe një klub tjetër që militon në Super League, që nuk merr fonde nga bashkitë, atëherë ne pas kemi arritur kulmin e kapitalizmit. Idrizi është dakord se në rast të ndërprerjes së kampionatit, Tirana duhet të shpallet kampion. Po për mua Tirana sot është ekipi që patjetër që është ekipi më mirë i Shqipërisë në këtë moment. Kjo do të thonë që se ndërpritet kampionati e pranoni verdiktin për patjetër, patjetër. Nëse vendoset që ndërpritet kampionati, edhe ne sot me këtë verdikt jemi vend fundi bëjmë nga kategoria patjetër.